Dëmet e konsiderueshme ka shkaktuar stuhia e dy ditëve më parë në bashkinë e Maliqit. Konkretisht në njësinë administrative po janë në fshatin Shëngjerx ku ka qenë edhe epiqendra e kësaj stuhie. E shoqëruar me rreshje shiu, era të forta dhe breshër ka dëmtuar të mbjellat e fermierëve të kësaj zone. Janë kryesisht fermierët të cilët kultivojnë bimë medicinale, ata të cilët janë prekur më shumë nga kjo stuhi. Dashi Solokoka, një ndër fermierët e kësaj zone, shpreh se ka mbjell 22 lym bimë medicinale qumështore dhe dëmi për të është shumë i madh. E ka bërë shiu nga jeshile që duhet ishte, shafran jeshile, është nxirë për ujë. Hyri në dhet e ha dheri. Nxirë dhe çmimi i kësaj shkon fare pak. Aq pak sa nuk i del kostua. Është disa ta herë për këtë vit ku fermierët ndjen në vështirësi për shkak të motit të keqë.